Të dashur shikues, përshëndetje, keni përshëndetje të ngrohta këtu nga studio emisioni Dita me ne. Në fakt, sot është e premte, edhe nuk kemi se si ta përmbyllim më mirë, edhe matematika dhe materialet që posaçërisht për ju i servojmë. Në fakt, e dini edhe rrjedhën e emisionit tonë që për çdo ditë kemi shumë materiale të ndryshme, por që e nisim barë me bisedën këtu në studio. Në fakt, do të flasim për gjendjen e komuniteteve këtu në Kosovë, për avancimin e tyre, arsimimin e tyre dhe situatën aktuale që gjenden. Kam derën dhe kënaqësinë që ta prezantoj Lendre Çelin, shef i zyres për komunitete dhe kthim në komunën e Rauvecit, merret një kohë të gjatë me fushën e mbrojtjes së komuniteteve, autor tashmë i dy librave dhe që pritet edhe një libër në të ardhmen dhe i disa filmave të shkurtër, si dhe gjithashtu është themelues i festivalit tradicional Java Egjiptiane. Kam derën dhe kënaqësinë Lendre të kem sot në studio. Faleminderit kënaqësia ime. Faleminderit që gjithë kohë. E dim që kohëve të hundit këtë po jemi të angazhum, por mirë që po e gjejmë një ditë, në fakt për bashkët, të konvenueshme dhe me gjitha që të flasim për temën për sot. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit, kjo është në fakt me shumë kënaqësi, sepse gjithmonë kur është mundësia që ne diskutojmë për çështjet e komuniteteve, por ato që tashmë edhe po mendohem të mbrojmë të drejtat e tyre. Po mendohem që përmes opinionit edhe të sensibilizojmë për gjendjen. Pikërisht, kjo është edhe tematika jonë që të mos bëjmë dasim mbi gjithë dhe të mundohemi që në çdo tematikë të prekim edhe shikueshmërinë tek shikuesit, por edhe që të ketë interes për një tematikë caktuar. Flasim për gjendjen e komuniteteve lendret, si është gjendja e tanëshme për më kthy pak edhe në kohë mbrapa. Nëse i referohemi, ta them kështu, pas luftës deri më tani ka pas disa ndryshime pozitive, do ta quaja, sidomos në disa segmente etike, fal edhe mbështetjes ta quaj më shumë të organizatave të ndryshme ndërkombëtare, po jo edhe vullnetit as të madh politik të shtetit, sepse piknisja do duhet të ishte përmes tyre dhe pastaj mbështetjet e tjera nga faktorët ndërkombëtar do të ishin vetëm ndihmuese në këtë drejtim, por që momentalisht gjendja tyre prapë fatkeqësisht duhet të konsiderohet e brisht. Dhe mu një diçka që nuk më pëlqen fare është që fatkeqësisht këta komunitete, i citoj romët ashkalit dhe egjiptian, bëjnë pjesë të grupet e marginalizuara, si një diçka që kur e përmendim këtë kategori të marginalizimit të tyre, nuk është që mendjesi të mirë e themi, por shpresoj që me një mbështetje më të mirë të shtetit, pozita tyre do të avancohet në shoqëri. Do të avancohet, shpresoj dhe besojnë pak. U ktheve pak në kohë, sidomos pas luftës këtu në Kosovë, po më trego sa ke hasur ndoshta ti personalisht, sepse e ti ka që një kohë gjatë mirësh me mirëqenien e gjitha këtyre kategorive. Më trego pak sa ke hasur në vështirësi, sa ke hasur në paragjykime dhe sa ka qenë vështirë ndoshta me arrit deri këtu ku jemi. Sa do me vështirësi, sa do me problematika, por gjithsesi e ceki që ka pasur një ndryshim që është në të mirë, edhe besoj të vendit, por edhe këtyre kategorive që po flasim. Në fakt, unë e kisha kategorizu, thë më mirë, varsisht prej cilit komunitet i përket, në fakt, unë i përkes komunitetit egjiptian, dhe në komunën ku unë jetoj në Gjakov, ose thë më mirë rafshin e Luganxhinit, diskriminimi nuk ka qenë edhe aq i madh, për shkak që avantazh për komunitetin egjiptian dhe ashkalin këtë drejtim, është sepse këta dy komunitete flasin gjuhën shqipe dhe nuk kanë gjuhë tjetër. Pra mundësia e, nuk e di, akuzojmë dhe thonë të integrimit, edhe pse ne nuk kemi azilantë në Kosovë, por që ta them kështu në kuptimin të avancimit më mirë të pozitave të këtyre dy komuniteteve, ka qenë pak më mirë, për shkak që jemi shkollu bashkë, nuk e di, jemi aktivizuar në proceset të ndryshme dhe ka qenë pak më lehtë dhe nuk kam hasë shumë personalisht. Bile thëmë me plot krenari që në komunën e Gjakovës kemi një numër të konsiderueshëm pjesëtarëve të komunitetit që tashmë kanë përfunduar dhe gradën master, besa kemi edhe që janë edhe në PhD studenta, kështu që në diçka që vlem për të theksu. Ndërsa një diskriminim pak më i madh, që unë përmes opinionit tim e them, ka komuniteti rom, për shkak specifikave tyre që kanë, pra flasin gjuhën antare rome, kanë pak problem mu integru në kuptimin, ose detyrimisht detyrohen mu integru, ose kuadrët programeve në gjuhë shqipe, apo në gjuhët e tjera, varsisht ku jetojnë, pra gjithmonë të këta është paraqit pak një sfidë ma madhe. Për këtë arsye dhe kemi problematika më shumë që shohim në këtë kategoria, apo në
në këtë komunitet, sidomos edhe për arsimimin, për disa prej problemeve që ndoshta po e cek shumë mirë që mundet me qenë më marginalizuar për shkak të kësaj situate. Në fakt, nëse i referohem kurrikulave të ndryshme që ka hartuar Ministria e Arsimit, fatkeqësisht asnjëherë nuk i ka zbatuar. Unë kam pasur rastin me qenë dhe antar i Këshillit Konsultativ Zyrës Presidentit dhe në njëjtën kohë tu i maj dy pozita në kuptimin brenda përgjegjësisë që kam pas, si kryesues për çështjet e arsimit në nivel Kosovë për komunitetin jo shumic, dhe kam hasë që gjithmonë Ministria ka kriju dokumentacione pas njëherë nuk i ka implementu. Ose kemi rastin e Qeverisë Republikës ku harton strategji, ndërsa nuk ndalë linë bugjetore dhe ju lënë patate në nxehtë komunave që me kriju planet veprimit, ndërsa nëse i referohem mungesës së bugjetit, pikrisht nuk do të ketë mundësi për implementime dhe stagnojmë në këto drejtime. Pra, prandaj ndaj komunitetit rom, këtu ka qenë pak ndoshta edhe të lashtja që s'ka pas hapsin që ata të mësojnë gjuhën e tyre tradicionale siç që kanë komuniteti boshnjak, turk ose komunitetet e tjera dhe të avancojnë në shoqëni pak më shumë. Po. Pa kur jemi tek arsimimi, po më pëlqen shumë kur i përmend edhe këto postet e tua që ka një pozitë shumë të mirë në fakt edhe sidomos tek arsimimi që më pëlqen shumë mua kjo pjesë. Po jo gjithë tjerët e kanë pasur ndoshta fatin dhe mundësinë sikur ti në fakt, që është diçka për të privilegjuar, por besoj edhe në bazë të arritjeve tua edhe mendësisë tënde dhe kaq të lartë. Flasim pak edhe ndalemi pak tek arsimimi, si është arsimimi, si është sensibilizimi ndoshta edhe krijt këtë socializim të këtyre kategorive, të këtyre komuniteteve për të disa po flasim për arsimimin mbi gjitha. Prap kisha nalë të një vlerësim ndryshe me bo krasimin, sepse glen të theksohet në disa fusha ka zbatushmëri të programeve që vëjtare, po në shpeshere dhe ndërkomtare, që kanë ndiku në procesin arsimit. Për shambull, nëse i referohemi viteve 2004-2005, flasë për komunën e Gjakovës, sidomos tek femrët e komuniteteve. Ngritja vidjes ka qenë shumë ma vogël për të shkollu, e sidomos në shkollat të mesme, mund të thëmë, kemi pas të numrunë në gjishta 4 ose 5 që kanë vazhdu shkollimin. Tu i pa ma vonë që organizatën ndërkumtare, bashkë shpesher edhe me Ministrinë e Arsimit, kanë hartu programet të ndryshme për mbështetje me bursa, gjë që ka ndiku si një stimulimi mirë për ta. Dhe sot dhe thëmë shumë krenari, Ministrija Arsimit ndonë rrëth 500 dhe 600 bursa për nëzënsit e komuniteteve dhe numri ma i madhi profituzve janë nga vajzat që kjo ka ndiku pozitivisht që të ngritet vedia ndaj arsimit e mos tham që ta shumë a mirë që ndrojmë edhe në universitete dhe në grada tjera. Shumë mirë, mirë që ndë gjojtë. Kërimit e karsimimi, lëndrite, thash që i ka botu dy libra që pritë të abotoj edhe një të radhë, së përse shumë mirë nuk pëndalësh, po du më ndalë të këlibri pa në pak që pëndu këtë është pak ma i personalizume dhe ma që e ndjenë ma shumë, që quët litarë vare vetën. Flasim pak për këto libra, sepse desha ta nisë me këta libra, kurimit e karsimimi, sepse ndoshta është edhe një mesaj, është një ullitë, se ndoshta për kretë ata që puna ndikin që ka dhe persona që shkollohën edhe nuk duhet të ketë ndajsi dhe para gjukime në bëgjeta. Tërgo pak tematikën e këti libri për medalje dhe të klibri dytë lënë dretë. Në fakt, këtë libër, personalisht mund ka kushtu edhe ko, ndoshta edhe guxim në kuptimin që me trajtu çështën për cilën në brendësitë saj flet, kryesisht në përbërjet saj ka të bëjë me prozë dhe poezi, është pak, si që tha dhe në fillim i personalizun, sepse flet për dy shokët me të cilën kanë humbë jetën në vitin 2002, nga një fakt keqësi natyrore që nuk e dia guxoj me quajt një mini tornado, dhe mënyrën më të keqe të mundshme kanë humbë jetën, gjë për cilën natë fatkeqësi kam pas mundësi me qenë edhe unë, po fatmirësisht jam largu nga ajo. E kështu që e kisha shumë problem a me trajtu çështjen, sepse e di që familjet, e sidomos familjet e atyre që ishin viktima, e disha që kisha me hap plag sërisht, por prapë dhe me një krenari një mundu me rëmbullaksu më një që tjetë një kujtim, sa do që është i trisht një diçka që të lenë hapsin për të tjeret. Po një të nko me poezin, një mundu që t'i përshkruj, aty fletë ma shumë për mblefin, për gjendjen socioekonomike, për gjendjen e komuniteteve, trajtimin dhe i tëre, parajgjukimet shpesh, një mundu që për mes këti librit ma shumë që ju japë mundësi gjitha të ndë tjerëve që ndoshta shumë ma mirë se unë kanë talent këtë fush,
por që nuk kanë pas guxim, gjë për cilën një mundu mi nxit, sepse vërtet ka talenta nga rrugët e komunitetit për cilën duhet promovuar dhe duhet jepet hapësirë. Duhet jepet hapësirë. Sa mirë për gëzoj edhe për këtë iniciativë. Në fakt, si para se më dal tek libri i dytë, si kanë mirëpritë edhe tjerët këtë libër ndoshta, këtë iniciativë tëndën? Unë e konsideroj një diçka pozitive dhe është vlerësu kogja mirë për i të gjithë pjesëtarëve të komuniteteve. Bile fatkeqësisht nuk kem më shumë se 30 kopje më nga 2000 diçka që kanë qenë. Do të thonë se falenderoj mua pas ke hapë edhe këtë kopje, mos është e fundit. Plasi, ndërsa libra tjerë tashmë e kemi zbut dorën e quaj kështu, sepse në librin e parë ndoshta pak ka qenë ma e vrazh në kuptimin, ka shprej ma shumë emocione dhe tematika ka qenë të janë një sprej prej titullit. Jë mundu në librin e dytë pak të mere ma shumë me fmi, një diçka që prej aty të kemi bazën në kuptimin që ata të avancohen, edhe libri tret prap do tjetë prozë dhe tregime për cilin do të fakt, krasë krejt kësa historie dhimshme, në fakt, unë litar nuk e ledzova heq. Edhe që është kur ta ledzosh me shikim pare dhe vijtë vare vetën, thash, lindre që adhe më tonë vare vetën, po kjo është edhe ideja që duhet me ledzu mirë, drejt edhe. Në fakt, ndoshta dhe përmes titullit, njerëzit e kuptojnë shumë ma mirë, sepse duke referu gjendis që jemi, me shumë me guj plot i thojmë që litari të avar vetën e jo të avar neve, kështu që po rojmë që gjendjat përmisohet në përgjësi dhe gjitha jo që është fiksu. Unë them që me persona si te dhe me persona shumë tjirë mbrapa te dhe me këtë mesashe për qënë të këtire të kome pas në ndryshime, nuk kam dyshem. Unë për mundohen, e thëm... Të mundohen me pasaj pjesa tjetër, varet edhe të pak edhe me humor, ne kemi kryu ta shrecetën, kështu që... E që ako vartë i keni forët kështët, ashtë qare. Dalëmi të libri dytë, Om dhe Sirena, në fakt është tregim dhe për alë, po specifika e kësa është që është në sa gjuhë në fakt? Në fakt është në 4 gjuhë, është në mbështetë për zyres kriministrit republikës, gjërësisht zyres për që është të komuniteteve. Një mbështetje tilë vetëm të regon edhe një mundësimet mirë që prapë të thëmë tri tjerë të tjenë me të angazhun në këtë fush, gjë për cilin unë i falendroj shumë, sepse ka pas një kosto, kuptohet, pasaj, dhe më thonë, e përmendit edhe jo është i përkëthy në 4 gjuhë, është në gjuhë në Shqipe, gjuhë në Serbe, gjuhë në Angleze dhe në gjuhë në Rome. Shumë mirë. Njërë që potoj se të gjithë mijet nga radhët e komuniteteve, ta kënë një apsin, ta ledzojnë dhe pse jo besoj që do t'i pëlqej. Rëndësi ka që, pse e kom titullu unë dhe Sirena, zakonisht ato metaforët e fëmive që shpresojnë që vetëm si në për andra dhe si në për përbërjet bashkëpunimit ndoshta me Sirenën do të mund t'i realizojnë andret e tënde, jo mundu që ta shprej atë dëshirën e fëmive dhe urojt që të bëhet realitet për gjithë ata. Po, edhe libri të rejtë do të ketë qëfar tematike? Në fakt do të jetë prozë dhe të regim. Për herë të parë do të jetë një bashkëpunim me një kolege nga komuniteti Shumicë. Qëllimisht e kam bërë në këtë drejtim përshkak që duhet i thejmë ato paragjykimet mes të tjerëve. Është pikrisht me kolegën ti me Djelza Krasniqi, është pra një botimi për bashkët, që pritët së shpejtë të bëhet edhe promovimi, sepse kemi stagnu pak tek procesi i shtypit përshka këtë angazhimive të mdoja që kanë shtypë shkronja. Po të më së angazhë shumë, se s'ki komu u një krejt. Në fakt, të ju referu angazhimive që kom, tashmë edhe në institucionet publike, përfshi këto nivelin lokal, ka kogja angarkesa, po gjejmë ko. Orë dhe shpesoj që promovimi të shkoj shesh mas mirë. Falim dhe. Këthemi krasë arsimimit, krasë librave pak të kultura, të kjo pjesa që e ki edhe pak si pjesë ndishme dhe kogja primare dhe të këti pasi një kohë ke qenë edhe aktor, pas taj themeluës e cika që i festivalit jo dhe egyptiane, të rego pak për si gjindë ti personalisht vetën dhe kultura, të kartën përgjithsi, po edhe komunitetet si gjindën pak në këtë mes. Në fakt, këto dy fusha thjesht e pasqyrojnë ndoshta shpesh herë edhe jetën time personale. Sepse që në zvoglim kam fillu me u marrë me aktivitete tilla, që prej klasës parë, dile ta them kështu, është thash një farë talenti që është vlerësu prej
mësuesve në atë kohë, edhe kam pas rastin që një kolegë të klasës, ose shok të klasës, ma mirë të quaj, ka qenë edhe babi i tij ka qenë drejtori i Radio Gjakovës në atë kohë, edhe paralelisht me emisionet që kemi mbajt për fëmijë, sidomos në karakterin humoristik për fëmijë, kjo na ka nxit ndoshta që më marr pak më shumë me këtë fushë. Pastaj kam kalu në teatr profesionalist Gjakovës, që në fakt ne kemi qenë pak më shumë të aja pjesa amatore, dhe sepse kuptohet kemi qenë fëmi. Fillestar akoma. Kemi fillu të miremi me shfaqe të ndryshme, dhe tani që nuk është diçka që muj me nda për jetës, për cilën kemi kalu në shfaqe të ndryshme, dhe me tash kemi realizu mbi 30 shfaqe. Pikrisht unë kam marrë pjesë në ato, dhe së fundi që 5 vitet e fundit ne realizojmë edhe një festival që tashmë është tradicional, quhet Java Egjiptiane, ka për qëllim ta them më mirë kështu promovimin e komunitetit egjiptian, sepse shpeshherë fatkeqësisht edhe nga disa media që nuk kanë pas informacione, por edhe nga faktori ndërkombëtar, jenë bërë shpesh herë tri komunitetet të mi, duke i titulluar me terma antikushtetuese RAE, që e thamë me humor zi, është një ecë si me i përzi komunitetet në Nescafe, Trenini, që nuk kanë qenë ashtu, pra janë se cili ka specifikat e veta, sidomos komuniteti ashkali dhe egjiptian, flasë në Shqip, kanë tradita krejtësisht tjera për komuniteteve. Është një problem, faqë ndërpresë, është një problem shumë vete, të këshumë njerës, në përgjithësi në shëqërin ton, etiketimi këtyre kategorive, më mendoj që duhet me qenë specifikisht një trajnim, apo nuk e di qka, njërë që se cili prej nish me pas qarë, si qfar etiketimin pak duhet mjë bërë këture kategorive që jam pajtje me ty që është shumë... Unë jam jurist me profesionin, nëse i referohëm aktit më të lartë juridik që është kushtetuta, aty është shumë një shqarune, sepse në Kosovë të regon cilat komunitete jetojnë dhe cilat komunitete janë kategori kushtetuse. Po, hetë se kushe ka lecu kushtetutën, e këtu e në të lashet, sepse është njëjtë, mës ma marim për të keqë komunitete tjera, si mi qujtë komunitetin Turk Boshnjak, ose Serb Turbo, komuniteti Turbo, ose Turbo Go, me Nof Katila, që shpesherë në gjasojnë, nuk e di ma janë organizatë ju qërvejtare, apo po flasin për komunitete. Ndoshta shpesh kjo ka të regu dhe pasojat e veta, të janë njësë, unë e thamë, edhe prej flamurit Kosovës, me RAE dhe problemet e tjera. Kështu që, dal nga dal, kjo po vedjesohet të përfarsusit që i kanë nga tru këto, por që nevojitit ende kohë për me shqaru ma mirë edhe me sensibilizu opinionin, pikrisht ka qenë njona prej temave kryesore që kemi trajtu për mes festivalit Java Egjiptiane, që me ditë mbrenda një jave pra fërsisht, cila tradita ose cila është kultura e këti komunitetit që dalon prej komunitetet tjera ose aktivitetet tjera që na bojnë mundit tamon si përfarsus komunitetit egjiptian. Po, mbahet vit pas viti kjo? Po, zakonisht mbahet në qëshor, sepse me 24 qëshor është dita nacionale komunitetit egjiptian, dhe ne jemi mundu që preja se i date dhe një javë tutje, ose para, varsisht qysh kemi i gjetë bashkëpunimin dhe mbështetjen e institucionave, mënyrë që ta realizojmë mënyrën më të mirë të mundshëm, vlen të theksohet që kod fundit kemi pak të lashën këtë drejtim, sepse tu ju bazu gjendjes politike, shpesher edhe vetë deputet e komunitetit të organizojnë me gjithë respektin, po deputeti duhet mirët me probleme politike dhe jo atë tjera kulturore, sepse po në gjasojnë si një diçka nuk e di a guxojmë me thonë palaqon këtë drejtim, sepse ka shumë punë për të bo në kuptimin në parlamentin e Kosovës, e jo më marrë me aktivitetet që nga një herë e përzin misionin me njën i tjetër. E cike që këllut në për shumë role, më tregot cili është nështë ai roli ma i preferum për ty, edhe si është gjendjen e teatrit tash në ditët e sotme, në fakt? Në fakt, teatri që prej mas lufte ka qenë në mjerim, do të shuji kështu, sidomos të flasë për Gjakovën, sa do që me vetë iniciativa e mundu me pas që ndryshmëri, deri me tash nuk është pa një vullnet politik, ta që i prapë se gjithë shka polidhet politik, me shtetin që t'ju zgjidhet statusit të ndër. Dhe është pak problematike me vlerësu unë ndoshta si amator dhe jo profesionalist, por për kanë vështrimi tim, mendoj që është një gjendje jo të mirë,
përkundër faktit që në Gjakov flas, ata po mendojnë mjaftueshëm, drejtori gjithashtu, por që edhe ne nga pak po ndihmojmë me shfaqjet tona, mënyrë që mos ta lojmë publikun kuptimin në diçka që Gjakova mund të krenohet me plot gojë në këtë fushë. Po, patjetër. Sa i përket rolit që tha, ka shtarë krajtën. Në fakt, në gjitha rolet që kom provu mi lujtë, ju më di mirë, po nëse i klasifikojmë tash të komedia dhe tragedia, shumë a shumë shumë vetën të komedia. Po, kështë të tonë tragedi jo, komik ma shumë. Sepse është pak problem, unë e thëmë, ashtu është mendimi jam, është pak problem me shtini gjahovar me kesh. Kështë që i ka ato specifikat e veta. Po gjatë do të me lujt një rol të mirë, kështë që me ishti me kesh. Në fakt, deri me tash, çdo shfaqje që kemi realizu, nga njerë bojmë humor me kolegë, zakonisht të atret e komunave tjera janë pak me numërët ullëse dhe matë vogla. Dhe kur dikush prej aktorve kishtë emocione, kishtë me thonë, adin qysh ka me në pritë, bëjshin ajgare dhe i theshin, më su friksoni se po duket si në salon, në koptimin që ka pak. Përshka kështë në Gjakov, jam dikur rrëth 700 ullëse, edhe aty është ajo, duke dja gugje me thonë, emocioni kryesor, nëse që aty e kalon testin, nuk kimo të lashe në komunat tje. Po, shumin pak që ndajtëm disa prej situatave dhe përjetimeve tua, që në vakte janë një numër shumë i madhë, sepse nëse e marim për si për, ke prej ku do, ke lohen shaj në gjdo pjesë, në do shta se cili duhet me qeni emancipume dhe me marë pjesë, në fakt. Po, du më këtë edhe të kjo pjesa kryesore që media të më dhe gjitha lohen një rol shumë e rëndësi, sidomos në lingjimin e këtyre kategorive apo këtyre komuniteteve, në fakt, si e shek këtë situate dhe sa shpesh ndo shta keni asu në problematikat këtyre lingjimeve apo të shkrimeve të ndryshme që besoj, janë pak sa dhe të vështira në momentet të caktuar në varet për i rasit në rast, po sidomos kër kemi ndo një problematika për diqka tiri ndo shta dhe është kjo që vrjet ma shumë. Nga njëherë, mund të atho me plot goj, ka një rëndësi dhe veçanë, sepse ne edhim rolin dhe rëndësin e medjave që kanë. Komuniteti Egjiptian pak ka qenë e stagnunë në këtë fushë, sepse Radio Televizioni Kosovës i një medium publik pak më voni ka ja papsin këti komunitetit, mu promovu dhe mi të regu specifikat dhe problemet që ata balafaqohen. Pastaj, pas marjes e misionit, ne kemi fillu, në fakt, unë si gazetari pari komunitetit Egjiptian në atë emision, është qujtë maheret Spektri Egjiptian, tash titulohet ndryshë mas dërheqës time, sepse kom gjithë një diçka pak më të mirë që unë e shohë vetë, po si të qoftë programi vazhdojnë, sepse është i rezervun për komunitetet, po është një hapësinë shumë e mirë që ne të trajtojmë problemet shpesherë, të lujmë rolin në kuptimin, bëjmë avokim një për institucionet tona që të ndryshohet gjendja komunitetit, por që nga një herë unë kisha me vlerësu ndoshta problematiken që balafaquan gazetartë e komunitetit, një staf i vogël që ekziston në televizionin publik të Kosovës, dhe njëtën kohë presionet politike që bëhen nga vetë pjestarit e komunitetin, këtë rrasë nga përfarsusit e komunitetit egjiptian, dhe nga një herë nuk e ka pashqyru bashkë edhe qashtu gjendjen, sepse përshkak shpesher interesave tyre, është dashtë qalojnë, është ta nga jo që e kanë pa vetë dhe që është dashtë mu prezentu. Po në këtë drejtim, mendoj që tash do të ketë edhe efekte tjera. Unë personalisht e menagjoj një medium në komunën e Gjakovës, nuk përbëj publike, ndoshta përshka këtë politika dhe televizionit, që më skalojnë ka jo pjesa reklamës. Me gjitha është një emision, fakt një televizion që ka të bëj për të kategori, për të komunitetet që është pozitiv diqka. Televizioni parë në Balkan, kushtuar komuniteteve shumicë, ku në brendësit saj nuk do të ketë vetëm emisionet komunitetit, po planifikimi im dhe brendësia objektivave të saj parëshet kjetë dhe një qender mediale, ku të gjithë mediat të tjera do të kenë mundësi të marrin informacione ose qëfar do që të ndohë për gjendje në komuniteteve, do të mbahen konferencat të ndryshme, po njëtën kohë dhe mundësi të realizimit tryezave me tematikat të ndryshme që prekupojnë komunitetit. Një gjatë tjilë egziston në Çaglavic, nëse zga bëj, po është të theksune pak më shumë për komunitetin sërb, por që kjo do tjetë një karakteri tjetër dhe besoj që do të ketë efektin e vetë. Po,
kemi arritur shtu pak edhe në minutat e fundit, po nuk po du me kry krejt e emision, pa të pyt pak edhe për këto trajnimet, sepse janë bërë shumë të avancume dhe shumë esencial, në fakt edhe të nevojshme, por edhe shumë produktive. Sa merë pjesën për trajnime, sa janë të lezeqme, në fakt, po i quaj kështu kushtimisht për ty personalisht? Ka rëndësi të madhe, thashë edhe që në fillim të emisionit. Deri me tani, po thoj se organizatat ju qeveritare dhe organizatat ndërkombëtare me karaktere tilla në avancimin e komuniteteve, por dhe komuniteteve të tjera, kanë luajtur një rol të rëndësishëm në Kosovë, gjatë që deri me tani unë kam marrë pjesë në shumë trajnime të tilla, edhe kjo më ka ndihmuar tepër, sidomos në këto dy fusha ku unë kam gjetë veten më shumë, media dhe kulturë, për cilën një të nko edhe e ka vedjesu edhe vetë komunitetin, sepse shpesher gjanat që nuk nga më thonë troq për shtetit, se ku ka të drejt një pjestari komunitetit ose mu avansu një diqka, ka ndodhë që përmes organizatave kemi kuptu që kjo pas ka qenë e drejta jonë, kështu që një qëfa mënyre nga ka ndimu shumë, vazhdojnë me nga ndimu, edhe unë e inkuraroj të gjithë të rinjet që sidomos ata që pas diplomimit dhe nuk kanë mundësi me gjetë punë dhe... është si lloj përvoje shumë e mirë. Është një diçka shumë e mirë. Në fakt në faktu nuk kam bo vetëm Kosovë, kam pas rastin me shku dhe jashtë shtetit, shpesher një mundësi e mirë edhe me pa një ambient tjetër, por njëtën kohë... Me njohë njerës tri, kultura tre, a kështë që një mundësi shumë e mirë. Unë kam pas rastin në kadrë të mbështetjeve të ndryshme që e në bojnë nga organizatët jo qeveritare, të marë pjesë në kreacinë e një program të Erasmus Plusit, që kam qëndru për 3 muaj dhe kam bërë praktikë në parlamentin kroatë, një diçka që ka pas rëndësi shumë të madhe, sidomos në avancimin tanë profesional në fushën juridike, po një të në kohë dhe në Hamburg, një diçka që ka qeni kritësisht një provoje mirë dhe në fund, qka është për më vlerësu, Bashkimi Evropian në ka dhënë nga një youth pass, që ka beneficionet të veta dhe konsiderohet shtaz ose përvoj pune, që në momentin e parë që te aplikon vetëm i ke ato privilegjet tua, pra je në avantaj në krasi me aplikant tjetë, një gjatë që nuk e ofron shtetë ju e momentalisht, po pse jo kemi pjesë për nga me të tjera. Pashpo të më lakmi, më njësë pak me ndarë këto trajnimet, kështë që do të me njësë me një kohë, sa nuk isha në... Në punë kështë, kom pas kohë ma shumë nështë ta më mirë në trajnime dhe beset që kanë qenë një eksperiencë shumë e mirë. Jo vetëm për mu, për ty, po edhe për shumë tjirë, kështë që në mësi shumë mirë me i ba tjirë e kritikues dhe që me marë pjesë në trajnime sepse janë shumë pozitive. Në fakt, për pas efektit të soj pozitiv, ka edhe një rëndësi tjetër socializimit me zvete dhe sidomos kur të flasim për komunitetet, bonë edhe fëmija para gjukimeve me njëni tjetërin, një fëmi me mje me njëni tjetërin dhe kjo vetëm shka siel dobi në komunitet. Lëndret, në këtë studio jemi vetëm mund dhe te, normal edhe pjesa ti të realizuese, por mbra panesh edhe ata që përnandikin janë një numër shumë i madhi shikuzve, që besoj e presi një mesaj nga te për me ba dhe për mbjullën e krejt këti emisioni për këtë ditë në fakt, një mesaj që ndoshta krejt ata që përnandikin ka nevoj me ndëgju sidomos për mos para gjykimin më të këtyre komuniteteve dhe për këtë tematikë që në fakt e diskutuam, se që të falendroj për zemërsisht e ndave edhe nuk hezitove me diskutu për këtë temë për sot. Pavarësisht të lashëve që balafaqohen komunitetet, ndoshta edhe punësimi është njëna prej të lashëve kryesore që shpesher ndikon të fusha arsimit në kuptimin që atënve të ju zbehet dëshira për të vazhdu shkullimin. Mesazhim kryesor kishë me qenë që pavarësisht çfarë do sfidave që ata balafaqohen, gjejnë mënyra që të shkollohen sa më shumë, sepse vetëm në këtë mënyrë do të kemi mundësi të ndryshojmë gjendjen e komuniteteve. Unë e di që shteti deri me tani nuk ka jap hapsinë në punësim, sidomos shërbimin civil që vlen theksohet, kemi vetëm 15 punësun. Pavarësisht këtij numri të shkurt në krejt Republikën e Kosovës, kjo mos të jetë një demotivim për ta, po thjesht të avancohen sa më shumë në mënyrë që të luftojnë për të drejtat të tyre, një që e kam bëhur vazhdimisht edhe vazhdoj me bëu këtë punë, në mënyrë që gjendja e tyre të përmirësohet. Shpresoj që këtë qenë një model i mirë për gjithë ata që na kanë ndjekur dhe sidomos për këto komunitete që ai numër ka që vogël të rritet. Faleminderit edhe njëherë, ishte shumë kënaqësi të ishe pjesë jona. Të dashur shikues, bisedën këtu bashkë me Lendritën, shkojmë në blog marketingu, por nuk e përmbyllim sepse kemi edhe dy materiale tjera.